Mirëmbrëma dhe përshëndetje edhe një herë të nderuar televizionistë dhe njoftova pak më parë që me mua në studio në këtë speciale do jetë veprimtari politik i shqiptarëri politik zoti Viktor Martini. Zoti Martini, mirëmbrëma, mirësevi. Mirë se u gjeta, edhe falemnerës që më keni dhanë mundësinë me shpreh mendimet e mia që unë quaj dobishme për popullin shqiptar e humane. Zoti Martini, ju sa herë që vini në intervista, sa herë që jepni intervista, flitni në lidhje me një çështje që është shumë e rëndësishme, siç është çështja e të përndjekurve politik, të atyre personave të cilët janë zhdukur dhe nuk kanë një varr. Ndërkohë ju keni qenë 18 vjeç kur veti jeni burgos, pra keni qenë ndër ata më të rritë e burgosur asaj kohë që jeni dërguar në burgun e Burrelit, keni vujtur gjithë ato vite burg, shumë nga bashkëvujtësit tuaj, jo vetëm në Burrel, por edhe në shumë vende të tjera, persona të cilët e kanë kaluar këtë, sot nuk kanë një varr. Përveç kësaj, shumë pak ose me raste edhe përkujtohen. Tash jemi në një fushatë zgjedhore ku partive politike të ndryshme ju bie shumë ndërmend për këtë shtresë. Faleminderit për pyetjen. Asht ajo që un kam brengë në zemër, vorrët e humun. Kam nejë me ata kulosa që komit nuk i vijnë ma në burgun e Borrelit. Kam rënë në burgun moshën 16 vjeç, 18 jam nëllë në burgë Borrelit. Një fatkeqësi e madhe për nanën teme, se aty kishte dekë dhe baba. Dhe unë e përjetova dhimbjen e saj, se ajo do të mendonte që edhe këta fëmijë që mi quhen në Borrel janë drejt zhdukjes. Por fati deshti që me dalë shnosh, por kje edhe një fat për mund, për moshën teme, se unë nuk isha disident, na i regjimit, nuk i kisha basi se në regjimit, se që mund t'i bante, kjoft me pikpamje politiko ose veprime tjera, po isha një viktim e sistemit si shumë e shumë të burgosën tjerë. Aty kam pas fatin e mirë me nej me këto krena që komit i mungojnë sot. I mungojnë sot, se po t'ishin në pushtet, bulnetit ty në i mirë, për me pas një Shqipni të lirë të begatshme, mungon në politikën shqiptare. Shqipëria po thoni sot nuk është e lirë dhe e begatshme. Shqipnia nuk është ajo që a dasht me kenë mas 25 vjeç. Shqipnia rënkon, popullë rënkon, vërfnia në popullë, popullë në tonë në vërfni, me një proporcion shdrejt politikanët milionerë. Si mund quhet e pastër kjo politikë që ekziston të 22 vjetë e s'ka zgjidhur problemet elementare? Nuk e din me në një ju, të rritë si do mos se statistikat e vorëve të humuna që nuk gjehen janë me egzaksi me harta në për ministrit e nërëshme. Por po flasë, qa gjeta atje? Kam gjetë vllaznit Qoba, a i thqobën me të vllanë. Kam gjetë vllaznit Typin, kam gjetë vllaznit Duviq Mikelin, kam gjetë vllaznit Kazazi, kam gjetë vllaznit Ypi të Beratit, tan intelektual me diplomat nënshme. Qaj kishin ban sistemit? Absolutisht asisen, por duke kënë të edukum me një edukat e demokracisë evropiane, ata ishin destinum që t'i zhdukun sistemi gjakatarë, më në me thanë. Më më vjen keqë. Se po i përndosha po devijaj pak nga pyetja. Kur flasin për luftën nacional shlirimtare, luftë nacional shlirimtare nuk ka pas. Ka pas luftë vravasjet. Sepse, kur u thyrë në Gjermani, ushtria hitleriane,
Menoni ju se do të rrishin këto në Shqipni. Unë i vlerësaj dëshmortë që i rana të tri të i menon për idealin. Por janë një ata të luftës nacional shtirimtare që i erdhe në zunën postet në për komitetet qenërore në organet tjera që në shtypen pa mshirë popullin e vetë. Historia hala nuk fletë vërtetën. Njerëzit flasin si mas pozicionit që kanë sa privilegjë ju bahet këtyn e të luftës nacional shtirimtare. E kur të borgosënve e tjerve, në minimum kërkesat e tyne e të zvarritu në të 65 vjetë, unë e qoj të tërë. Thame për shumë personat të zhdukur cilët kënë kaluar në përburgje. Ju vazhdimisht të përmendi këtë ku nuk ka një varë, familjarët e tyre nuk ka një varë. Thatë pak më parë që hartat janë, ndodhën në për ministri. Cilë është kërkesa juaj konkrete në këtë rast? Dhe si pas jush, si pas mendimit tuaj, pse nuk hapen këto harta që gjenë ato varë, që familjarët e tyre të kenë edhe ata një varë ku të vajtojnë, ku të dërgojnë një lullet, nezi një qiri për ta fërmit e tyre? Më nganë vullneti mirë, më sa me në jonë, sepse më të haroni. E një pjesë atyne që kanë bërë këta harta, kanë qilë këto vorët humuna, janë sët në pushtet, po thëjmë ka djafta, ka majta. Një mërë atë vorë është dhe i babstëm, që ka vdekën burgun e Borrelit. Por, me aqë pasion kisha me dashtë që të realizohet kja, jo për babën tëmë, por për gjithat atë burgosën që nuk ju dihen vorët. Kja është një turpë për gjithdo qeveri shqiptare që ashtë, që i vjen e që ka shku. Po kena diqa dhe ma të rëndësishme. Kena vorët e humon atë aty në enxëjve që vdiqen në për kampet e internimit të pëllens. Kanë ardhë fmi të paprin. Kanë ardhë prind të pa fmi. Kanë ardhë motrat pa vlazen. Kanë arë vlaznit pa motra. E kjo plak, asë kur kush nuk shtrinë dorën për të nalë, për me vun një ilash, me mëllë këtë plak. Sepse, pushtetet e në fuqizet e 5-veqare nuk janë të përqenërum të plaket tona, por të milionat e korupcionit. Shikioni, zëtë një. Një popull dvorfen, politikan që hinën politikë, me gjepa bësh, e sot janë milionerë në euro e mund të krahasohen me milionerët evropianë. E që dojnë me gjetë? Që është vitingu? Kush e propozoj këtë bota, por s'ka me mujtë me realizu? Pse? Se pse? Kryeministri jonë, edhe Berisha, edhe Basha, edhe tjerë janë miliarderësët. E sigurisht, këto miliarderë nuk janë vonë prej djerësët, po prej korupcionit, se nuk mund të vehet, nuk mund të bahesh milioner për i kohë ka të shkurt. Atërë të fidojnë nga vetja, të i dërzojnë prona që kanë, kanë apartamente, kanë palate, luksoze, vetura, e njën në tjetër, e një popull i vorfën që shumita s'kanë as i bicikletë të mirë me ecë. Qa është kjo? Ku qëllën politika shqiptare? Por, fajkena dhe në populli. Se qorra si jena të i votu, jena të i shku mrapa, jena të i vanë jetë gjatësi. Që kjo një kurdoj? Novi mrekullia, magji, prej qadrës, mreti një vama marveshje, që u dukte se zdo të mërën kur. Unë mora eksperiencë për i kësaj qadrë, se pava për herë të parë jetën të me të i helë sënëtë në për Evropë e në Amerikë, e ishte qadra parë që i dha rezultatë.
ju uroj popullit shqiptar, kujdes me çadrat, se kajherë janë luftë nxitëse. Mos përsëritni 97-ën, si kur u kërsitën llampë në atë çadër, opozitë. Po opozita nuk është pa popull. Kujdes me popullin politikant. Se pavi 97-ën se ku që i vorët pa fun të trive shqiptarë. Shpërthimi depove, halasat, njëhet gjama aty nëse të armatosë njerëzit, bajnë sidomos të rritë. Kujdes me popullin shqiptarë. Plagët. Kjo është të kalumës, kjo është në sotësët, janë të hapuna. Rjave në gjakë. E na kërsasim lamët njënë tip me njënë tjetërin, gjatë ulpshme. Ju, thash edhe pak më parë, cila është kërkesa juaj konkrete në lidhje me çështjen e personave të cilët kanë humbur pa gjurmë, pra nuk dihet një varr. Tha më pak më parë, nuk dihet varri, po s'kemi as edhe një monument. Kemi ushtarin e panjohur. Ushtari i panjohur është i pavdekshëm edhe i herojve të gjitha luftës. Po, po, po. I gjitha luftëve nuk e quaj thaç edhe i herë luftë nacional-shlirimtare, luftë vëmbrasje. Ushtari i panjohur në respektohet në tanë botën, sa është një simbol i cili përfaqëson atë luftarin e tanë kohëve. Por, ai luftari pa njoftën, me është të gabohem, ka dhe një hyllën balë. Ata ushtarë tjerë të kohënëve nuk përmenën ma. A thu se komi ka pas simbol vetën hyllën, a thu se Shqipënia nuk ka heroj tjerë që meritojnë më mu përmenë, ma të pasër, ma heroj, ma të dobishën dhe t'ishin për komin shqiptarë. Ju, qka kërkoni konkretisht në lidhe me personat e zhdukur? Cila është kërkesa juaj konkrete si një personi cili keni vujtur burgjet dhe keni vujtur persekucionin komunist? Kërkesa jeme nuk është së të vetën, është në vazhdim që është në 1921, kur ka majtë fjalimin të theatri me Berishën, kam thonë, ne kërkojmë të na vidin njim qeveritartë për gjithë vorët e humëna. Por kur kush nuk po na përgjigjet. Por mos të harrojmë se me lotë do të zbusim këtë tokë që mentume nga diktatura, me fëj do të agërmihim për me marrë eshnat e këtyne njerëzve të pafajshëm, me vunë pjedestalit matë nalta të komit ku meritojnë. Heshtim. Se s'ka si i dhëm zemra. Ishtë antarëve të partijës komuniste. Ne për organe shtetënore, po t'i hedhim i sy, kena tanë shumicin i kena për përjardhje komuniste. Djaftas e majtas. Unë nuk jam në kundërshtim me personelin e partijës demokratike, se janë mjaft njerëz, edhe të organizum, të pa fajshëm. Por, bëtë kuptimi jemë, në është ajmë rapametën me tyne, nuk më lejën që të bahem kra i Berishës as i Ramës. Pse? Sepse unë i kam qujtë, i qujtë e do t'i qujtë satelit e Ramiz Alisë. Në qka bazohen i këta? Bazohen në këtë sepse, kur flitet, ju jeni një moderator me eksperiencë e me inteligencë. Kur flitet për diktaturën komuniste, të gjitha partitë flasin me të malle, ishte e papame kjo diktaturë. More, nuk gjeti pushteti 25-vjeçar argumenta për me qilë një gjyqë Nuremberg, në kjo se kjo Shqipëni si e prenojnë, kishte në ekstrem luftën e klasave e njënën e tjetërën që shtypi e shkatërëjt e të popullë. E mi gjitha
ka shkatru dhe moralin e popullit shqiptar. Nuk është ky morali i trashëguar ndër tritë ndër familje shqiptare i aty në para luftës nacional shtrimtare. Është produkt i diktaturës komuniste. E si kam me kenon, mos me e quj se këta janë satelite Ramiz Elis, a ki ishte vend për një gjyq Nuremberg? Besaj se jeni i menimit, se po. Ja, Shqipëria u duhet dhe gjithmonë ka nevoj që të balafaqohet me vetë vetën. Ata po vdesin diktatorët, këtë do të qesim ma. Këj vuni një urë, që diktatorë me durët për gjako dhe ma të napin logarin këtë gjyq Nuremberg. Më në quvitor. Kjo është edhe arsyja që s'kam hinë asë një parti. Se të gjitha, si kërë ka thënë drejtora Agodhin parlamentin shqiptar, ma së mburni, se të gjitha partit që linën në kohë për pluralizmin politik, që lini pluralizmi, ka ndalë prej mitrës për gjakun komuniste, edhe ashtu ka ndalë. Shikej, të janis, prej Berisht, e në të gjitha partit u dheqe ashtë prej bazë komuniste. Me gjitha dhe, ju keni shën kandidat, pra të pak në shlakur e më një juaj, të një forës politikë Aliance Populore për Drejtësi, me kryetar Zotin Bilal Kola, që është një forës politike cila në programin e saj ka përfaqësimin e të ishtë përndjekurve politikë? Sot, kur ti ka kalu në kra, si Berisha që thot jam mëra pasken. Por nuk i hupit drejten dhe birit në kjo se Kurt Kolla ka gabu që i pat një aleans me socialista për interesat e kësaj shtres, nuk mund thëmë se i biri nuk ashtë i dej për me ullheq një parti me këtët përsekutumit politik, se plëtsën kushtet. Ka dy diploma që i vjen për Anglijet. Kujtë janë në votën nënë? Të bahëm antari këty në partive që janë satelite e diktatorve? Atëherë, automatikisht e kam përqafu këtë parti. Më kanë banë privilegjin që t'jem kandidat i parë për deputet, por ja, mosha, gjenja fizike jemja, nuk më lejon me marë një detyrë që nuk mund të realizaj. Unë bajthirje, edhe kësaj parti, edhe tanë partive që janë që quhen të djatëta, që janë të aman të djatëta, të lëshojnë stafetën, të tritë që janë të përgatitun, kena bollë për Evropë. Ajo që unë vazhdimisht e pyes veten, do më thanë, të shoqatat përndjekurve politik, ishë përndjekurve politik, mbështet partinë demokratike historikisht nga themelimi i saj e deri më sot. Në vitin 2013, ose edhe më përpara, një pjesë e kësaj shoqate, së bashku edhe me Zotin Kurt Kolla edhe tjerë, sërish mbështeten partinë socialiste. Vazhdojnë për qarjet, vazhdojnë për plaset, janë disa organizatat ndryshme që përfaqësojnë për ndjekurve, kemi shoqata antikomuniste, që thotë Partia Aleanca Popullore për Drejtësi nuk përfaqëson shtresat tona, etjere, etjere. Ndërko, burgun e keni bërë gjithë njësoj. Burgu ka qenë burg. Po. Pse ka qëtë për qarë, pse ka qëtë të... Por kjesë do me thanë, pse kena ba ta një burg me pas një ajtin karakterë. Nuk dhe me thanë që gjithë burgosënit kanë pot njajtat përgatitje. Unë kam kryu shëqatën e parën Shkoder, kam kenë në nënkrytarë për gjithë Shqipnin, dhe kam ngull kam deri që kam ik në Amerikë që kja shëqatë mos shpërbahet. Ashtë kenë një prokopim i mëllë për Sali Berishën për me shpërda këtë shëqatë. Se duke shpërda këtë shëqat, ashtë njësoj, si kur me hegë lampë, një gjarëp një të skama qatë banë. Ashtë që sharake, unë jam me të gjitha këtë shëqatë.
Se nuk përdej, nuk lejej vedit që dohem cop-cop, e shkoj cop këtej cop anej. Unë i përkrahi tanë, por preferoj që këta shoqatat e mladhen edhe i herë në origjinë. Ti thojnë vedit, shoqata antikomuniste e persekutumve. Po këta tjerë që janë, nuk janë persekutumë. Ta janë komunista. Ja, ma ja. Për deri sa bashkohna. Po pse lejuat pra ju? Pse u lejuat që ju të ka që shumë të përçaheni? U ba përçahmja. Përçahje së në ashtë një proverbë rumak. Berisha është artist. I pa pa për me përçah komin shqiptar. Se as Rama nuk i lënë gjemangot, jo? Absolutisht. Rama vjen për një origjinë se për një origjinë spurë komuniste. Ashtë i biri komunistit, por mas arroni se Berisha ashtë komunist. Ishte kolegë me këta që sulmën sëtë. 8 muaj ka qenë sekretar partijet? 8 muaj? Ka kënë 27 antar partijet. Antar partijet kanë qenë gjithë sa dashë me punu, ka qenë sistemi i tijë. Kjo se tanë, një tanë, se një pjesë prenune nuk u dhënë. Ti s'ke qenë antar partijet asë njëherë, ke qenë burg. Po, por historinë gazetet në kanë ardhë dhe në burg. Na, unë komunizmin e kam joftë ma mirën që jam në burg se ju që ishi lirë. Sepse përjetova pasojat e komunizmit. Sot 27 vite, cili do ishte një loj krahasimi që mund t'i bëshit për jullës e diktaturës dhe kësaj për jullë e post-diktaturë? Dhe të bësha një gabim të malë si kur ti barazosha këta dy situata. Sepse dikur, me kaqë që jam në këtë studiosët me pa folë në struken ma të mshet, dhe të kisha perfonon burgë. E jus dhe të kishi pas kur gudzimin me mftu. Pra e djeshmeja, me të soqmen, ndrëshojnë shumë. Sepse në rojnë, situatat nërkomtare. Të nëru situatat nërkomtare, popoj të shtypun, përfitojnë diqa. Na kena fitu lirinë e fjallës. Në ka hek, së në ka dha në asisen. Partit në fuqi për 20 e sa vjetë, por në ka lanë një gja, në ka të madhe në ka ba. Në ka hek leprin e në ka vu qenin. Pesa e kuptoni. Pa kuptoha shumë mirë. Hek frigën e lënë... Frigën. Ka hek frigën, ka lënë lirin me lesi qeni. Ju keni vite që jetoni në Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe ne shqiptarët kohët e fundit më shumë preokupohemi për zgjedhjet në Amerikë, në Francë, në Gjermani, në Britani, se çdo të ndodhë, se sa për vetë problemet tona. Pra, ne ishim tifozë gjitha ato javë, emisione, televizive, shkrime gazetash, analistë të ndryshem, duke analizuar situatën se kush mund fitoj, Trump apo Hillary. Ju, duke qënë se keni vite që jetoni, si që thash, në Amerikë, ndjek një dhe situatën politike dhe në Amerikë, por edhe situatën politike në vëndin tonë. Si e gjykoni, kush është ma mirë, cili do ishte më mirë për shqiptare që të fiton të Trump apo Hillary Clinton? Për shqiptarët është shisoj. A mund t'ju bëj një pyetje, zoti moderator? Qa ju interesoj zgjedhjet e Amerikës? Kjo është pyetje që unë vazhdoj t'ja bëj vetës, unë nuk e di se pse merremi kaq shumë me emisionet e Amerikës. Pra, kjo është. Ju, i keni ndjek emisionet shqiptare edhe në Amerikë? Kur merreshin me analizën politike, situatës Amerikës? Kam televizorin me tona kanalet e Shqipnisë. Kështu që jeni informuar mirë? Jam informuar krejtë mirë. Po, a kishit që di? Pra, që di që si ju intereson ka shumë zgjedhjet në Amerikë shqiptarëve? Se Amerikanet nuk e kishin asë fort problem. Ata, shqiptarët ju pëlqen sporti, e shohin për sport. Kurse politikanve, ju intereson se një politikan i fort në Amerikë, ka afranat edhe të politikës shëraditën shqiptarëve. Jo, pa,
Bëm Evropa njëna tjetër e tjetër, erdha I Amerikani, fotën dhomë. Po që di që më ashtë, se që u bisedu në dhomë, hinën si dy gladiator, dhe dolen si dy lepojt zbutën të I vandore njëni tjetër. Po, dhe kërë, nuk është të keqe? E mirë është. Që Marveshjet janë gjithë mund mirë. Dy partijit e dalën prej një nanet, ashtë, nuk është e bukur që qkojnë atë shkeqë sa paracitën. Qa me ndonë njësë? Ose Berisha për shtypje që edhe unë, si kur të mpyjtë që ju, qëfa rezultatit, pak e qa u bisedu në atë, kur thotë Berisha, nuk jam në ndjeni se qa u bisedu më rënë, edhe unë po me njëtë, kur thotë ajë, që është mra paskena tonë politikë Shqipnisë, është dirigenti I Partisë Demokratike. Na kena pa gjatë kësaj diskutimit që bate me njënin e me tjetërin, bashkë shkote finë dhe në zyrën e ti. Pa nuk ka gjatë keqe që të ja, konsultosh me Medvjetrit? Nuk ka gjatë keqe, por mos thëj që hoqa dorë prej politikë se këta. Ju, si pas jush, në, si pas mendimit tënë, kjo marveshje, qka do prodhoj pas datës 26, pas datës 25, pra 26 e mrapën, pas zgjedhjeve? A shumë e kovajt me folë për politike në Amerikanët që do të bi njën e presidentë të tjetër, e a shumë e fështirë me folë për politike në shqiptare se nuk është politikë. Flasin për vjedhje në votave. Të gjithë jenë atë binun, dikush e thotë, dikush se thotë, se dy partitë kanë vjedhë votat e kanë ble votat. Të shti, po thojnë që do t'i venjë kufi. Kur s'ka me mujtë me I vunë kufi? Sepse, në kjo fëse, dhënë venin e parë për diçka në botë, Shqipnia dhënë venin kryesor për vjedhjen e votës. E ka shënëru popullin shqiptar për me shqit votën e vetë, e populli shqiptar harron se të shqit votën e vetë, ka shqit dignitetin personal ti e të fisit ti. Shqiptari se ka pas zakon. Mu shqit e as me bleken. Pra ju thoni që shqiptarët të votojnë me ndërgjegjet pastër, pa pas nevoj, si pas bindjeve tyre, pa pas nevoj që të joshen nga blerja votës. Po joshen. Joshen. Ta në dina se kanë vjallë demokratikja dhe socialistja votët. A shi Barselet që diftojnë për Pavlin Cerkën. A shi malcisë të tana. Por, I ka tha një malzur, marzatni të ishna u duke këte I kur. Qëfar dhe të rimit të kam unë ty? Unë t'i kam dhanë fast të mivët. Pra, sa më vjenë keqë. Shesin të ardhmën e fmive të vetë më, për hiqë, se si kur të shqitë të aja votë e me u ba milionere, me siguru familjen, ajde se prej fukara dhe ekot po për nëjë, po për 20.000, 30.000 lek, shëtë ti dignitetin, e vënos dignitetin e komit shqiptar, shqiptari s'ka kenën karakteristikë, kur Mushit, as me ble. Cili do ishte apeli drejtuar politikës shqiptare për gjithat atë persekutuar dhe të përndjekur që vujtën burgjet e komunizmit dhe vdicin dhe që nuk ka një varë? Cili do t'ishte apeli jem drejtu qeveritarve? Qeveritarve gjithë? As një apel nuk denjëj me ju bëma. Po shtresës suaj persekuturve? Shtresët persekutumve? Cili do ishte apeli? Ju thëmë. Kujtoni ata bëllëshët të qingare që pishë e dashët me njën e tjetëri. Kujtoni lëtë e nana motrave të fmive të ujë kur ju vishin dherë telave. E shpesherë bashkoshi me dhe lëtë. Masë ndani, bashkoni jo. Ma mirë thymë se të përkullën.
A shkriu partia e re me këtë djallin, një djall me dy diploma në gjep. Ju e mbështetni atë? Ju e mbështetni, zotin Kurë? E mbështet. Sa shtreha jeme, ashtë shpia jeme. Demokracinë në Qekoslovakije, për unë e një burgosën politikë, Havel, o demokracinë shqiptare, duhet të binë Havelat shqiptarë. Kjo është edhe pika se Havelat hupen. Nuk u përfinjëven. Sa persekutum ke në administratën shtetënore, në përministrit e branshmen, në të gjitha organet tjera, a menoni se pa qëllim, a menoni se s'ka njërë staft, jo ma jo, sot unë jam i pa shkollum, po thojnë për me ullheq, diçka, por mas arroni se fëmit tonë kanë diplomat sot në përgjepa, e diploma me vullën e pastër, që mund të ullheqin një shtetë, se kena prej juridikve, kena ekonomi, kena prej gjithë degave të nënshme. Pse këto njerës me një talent e kulturë prej një more nuk i avit politika sot e dy palve? Sepse, donë që kjo shtres të zhduket gradualisht e mos njëhet ma. Pra nda ju thoni që të bashkohen? Bashkohen. Bashkohen. Kenat njajtët vujtje, kenat njajtën kundërshtarë, kenat njajtët shpresa, e në kjo fëse na, dahna si kur është dahë shoqata, kur s'kena me pasë gjanë dritë, kena me mecë klever. Sociologu i malë Amerikan, ka thonë, kur sklavi i thurë lavdi sklavrist, ashtë i destinum të vdesin sklavë. E të jetoj në robni. Zoti Martini, unë ju falenderoj që gjetët ko në emisionin tim në këtë bashkëbisedim. Do kemi raste tjera sërish që të bashkëbisedojmë edhe për temat edhe më specifike të persekucionit, ndoshta edhe për periudhën e burgut tuaj. Faleminderit. Ju faleminderit si ju, që bnepni shpres që t'jem prepën me për studio, por unë kam marrë një venim në vedi. Mosha, më detyron mu hek, e këtë kam me quajt intervista funit. Zoti Martini, unë ju falenderoj. Ju falenderoj unë ju. Të nderuar televizikues, ishim së bashku në të speciale me zotin Viktor Martini, veprimtar politik, ish i burgosur politik, një nga njerëzit të cilët vazhdimisht kërkon bashkimin e gjithë përndjekurve dhe të drejtat e kësaj shtrese politike. Faleminderit, shihemi sërish. Natën e mirë.